Së pari, ju përshëndes përzemërsisht dhe për ulem me shumë nderim për të gjithë kontributin tuaj thelbësor në detyrat që keni patur në administratën e shtetit shqiptar, kontributin që keni dhënë në gjitha fushat. Dhe shërbimet që i keni bërë vendit me përkushtim të madh. Vitet në të cilat ju keni shërbyrë në administrat nuk kanë qenë vitet përsosura pune, po ato kanë qenë vite pune intensive, përpjekjesh të mëdha dhe serioze në të gjitha fushat. Ato kanë qenë vite në cilat në radhë parë u bën përpjekje të mëdha për një administrat eficiente, për një administrat të aftë, për një administrat shërbëtore të qytetarëve të vendit.